Të nderuar dasmor, ju përshëndes të gjithëve në parë. Doja një dorë të rrugit të për orësin e mirë të që në kaftuar sot. Në të gjithë në të rrësishme. Të rashikojni, vetë një lutër dhe dhe pache. Gjithashtu të dy familje dhe orë të rashikojt jali dhe vajza. Misia qofte për kaj dhe si që të zakoni, I'm not afraid.
Ia din nou, o astrit mori între creștină. Thank you.
nderuar të ardhmë përshëndetjet nga Unë Jurgeni, që tashtu dhe unë të bëj një urim për shiftin tonë të mrekullueshëm, me trashëgime dhe jetë e lumtur, gjithashtu për të dyja familje, të cilën e pashi gjithmonë në shtëpinë tuaj. Do bëjmë kontrakimin me Bryu Dasmor, bëni qenë sonte, dhe në shumit, do kemi muzikë, vale e hëmë, do bëjmë për jesën bashku. Kapterin e kënajsi, të shtoj familjen e nuses në vale. Ta shkëmi do trokinje dhe fort. What I offer come to you.
cena e nem me mires moana, o malata que cena. A devoir da cena, o pó. E você mata o meu terno, o Se eu estou, é para o olho.